Sot në administratën tonë publike, gratë dhe vajzat janë më shumë se sa gjysma dhe po ashtu më shumë se sa gjysma e drejtuesve në administratë janë gra dhe vajza. Por, unë jam vërtet shumë i inkurajuar nga një fakt tjetër, që numri i grave sipërmarrëse në Shqipëri në drejtimin e ndërmarrjeve aktive ka arritur në thuajse 30%. Dhe kjo është një shifër e paimagjinueshme, një tjetër shifër e paimagjinueshme deri disa kohë parë. Dëgjoni tjetrën, kur ne kemi ardhur në detyrë, gratë dhe vajzat me uniformën e policisë shtetit ishin më pak se 5%. Ndërsa sot ato janë 3 fish. Dhe kontributit të tyre, ja kemi parë hajrin dhe në disa pozicione të posaçme që u krijuan për to, në ndihmë të grave të dënuara, apo në mbrojtje të fëmijëve të rrezikuar. Ndërkohë që publiku e ka pritur shumë mirë dhe ju e dini shumë mirë edhe përfshirjen e tyre në patrullën e përgjithshme. 10% ishin gratë dhe vajzat në uniformë në forcat tona të armatosura, sot janë mbi 20%.